Nderuar shikues, përshëndetje dhe nga unë po vazhdojmë këtë pjesë të dytë e emisionit me rubrikën inovacion. Të gjithë ata që kanë kafshë shtëpiake, më nuk do të kenë të lashën ruajtjen dhe kujdesin e tyre. Kjo nga se kompania Enum është duke krijuar një qafore inteligjente me të cilën do të mund të ndihmojë pronarët në gjetjen e kafshëve. Kronik nga Ahmet Maholli. Kjo do tjetë pajisja elektronike prototip të cilin Art Ademi, programer në kompanin Enum, është duke krijuar për pronarët e kafshëve. A i ka marrë këtë iniciativë interesante për mbrojtjen e kafshëve shtëpiake duke punuar në krijimin e qaforës inteligjente, të quajtur Neo, e cila vendoset në qafën e kafshëve me qëllim që të ruhen ato, duke identifikuar vendodhin e tyre. Ardi thot se përveç qaforës është duke krijuar edhe aplikacionin që do të instalohet në pajisjet mobile dhe kompjuter, pre edhe nga do të marrin informacionet e sakta për kafshët shtëpiake. Qaforja do me thonë ka me pas një GPS që ka me që në real time, ka me që informata në aplikacionin e ti, ka me pas një heart rate sensor edhe një sensor temperaturës. Kështu do me thonë kafshën tonë kemi me di që është e sigurt që të mos humbas ose të mos ketë gjendje shëndetësore të keqe. Po gjatë zhvillimit do me thonë pajisjes, momentalisht jena të punu me një pajisje testuse me Arduino, po mendojmë të dizajnojmë do me thonë qipin tonë. Ardi shton se qaforja inteligjente do të ndihmojë shumë pronarët e kafshëve në gjetjen e tyre në kohë sa më të shkurtër dhe të dinë për gjendjen e tyre shëndetësore. Kjo pajisje është e lidhur me hartë në të cilën mund të shihen edhe fotografitë. Kjo është profili, edhe një pjesë që ka pjesa ku lidhet do me thonë pajisja hardwareike me pjesën e webit është pjesa e lokacionit. Këtu mund të shohim do me thonë se është lokacioni i kafshës tonë, do me thonë jemi në rrugën Recep Malja, edhe shohim se është edhe një kafshë tjetër. Në faza më të teshme kena me po do me thonë që me këqyr çfarë kafshë kemi në afërsi, që me dalë do me thonë me shetit kafshët persona që i posedojnë ata. Kompania po ashtu është duke krijuar edhe aplikacionin e rrjetit social nëpërmjet të cilit mund të komunikojnë pronarët e kafshëve duke postuar fotografi dhe sugjerime për kujdesin e tyre. Na jemi të zhvilluar rrjetin social sa i përket kafshëve shtëpiake, ku qëllimi kryesor i rrjetit social është që të krijojmë një komunitet për ata persona që i dojnë kafshë. Do të thotë, personat që kanë kafshë mund të kyçen në rrjetin tonë social, të hapin llogari dhe kështu të postojnë informata rreth kafshëve të tyre dhe kështu ata komunikojnë me pronarë të tjerë dhe kështu në farë mënyre krijohet një farë komuniteti për ata persona që i dojnë kafshë. Irfani shton se kompania po e krijon edhe databazën qendrore ku mundësohet ruajtja e të dhënave të kafshëve, po ashtu nëpërmjet kësaj pajisjeje kompania mund të kujdeset dhe ta monitorojë kafshën nëse pronari nuk gjendet në shtëpi ose pranë saj. Nëse nuk e dim vendin saktësisht, mund ta kapim, kjo është i Google Maps opsion, edhe mund ta shiqojmë se në cilin vend do me thonë ndodhet ajo kafshë. Po na tregon që në këtë vend do me thonë është një kafshë duke luajtur edhe mund ta ftojmë përmes mesazhit se nëse mund të qesim do me thonë qanë bashkë me shetit. Kjo është ideja kryesore e pjesës nearby që do të zhvillohet. Pas një kohë mendojmë të zhvillojmë edhe pjesën ku ne në këmbim të një pagese për një person mund ta ruaj qanin tuaj në kohën që nuk jeni do me thonë në shtëpi. Mund t'ja dërgoni për disa orë, diçka si babysitting, edhe do ta ruaj qanin. Qaforja inteligjente e cila është në ndërtim e sipër mund të blihet prej 80 deri në 100 euro, ndërsa mund ta posedojnë edhe klinikat e veterinarisë në mënyrë që ta kenë më të lehtë trajtimin e kafshëve në rast smundjeje. Të nderuar shikues, po vazhdojmë këtë pjesë të dytë e emisionit Imazhi me një temë relaksuese. Do të flasim për Prishtinën dikur, respektivisht për takimet dikur në Prishtinë. Ku janë takuar të rinjt? A ka qenë kafeja pjesë e pashmangshme e ditës me miq në kafeteri? Si janë argëtuar, si ka qenë Prishtina dikur? Do të flasim me dy të ftuar në studio. Kam të ftuar zotëri Ramiz Krajkova, piktor. Mirë se erdhe zotëri Krajkova. Faleminderit për prezencën. Mendoj qofshit.
Si Dagim Gërguri është këngëtar, e njohin gjithë mirë se erdhe, faleminderit për prezencën. Kur po them Prishtina, dikur keni nostalgji, zoti Shumë. Ramiz, shumë? Çfarë mendoni kur t'ju pyesin për Prishtinën dikur? Çfarë ju bie ndërmend? Shumë gjëra më bien ndërmend. Në ndërto mohallat që kanë ekzistuar në Prishtinë, për shembull mohalla e Qeklikut aty ku kam lindur në afër Dodonës, ka qenë një ofër për të gjithë mohallat tjera në Prishtinë, sepse ka pas kushtet edhe rrethanat kanë qenë asaj që ka qenë një qeshme aty për cilës janë furnizuar lagje e tërë dhe më shumë ujë më i mirë që ka ekzistuar në Prishtinë. Një. E dyta kanë qenë konfiguracioni i mohallës ku është Qekliku në mënyrë ku janë të buë njerëzit ka pas kushte për shumë lojra të ndryshme që i kanë zhvilluar të rritë. Lojrat e lagjës? Lojrat e lagjës, lojrat tradicionale tonat shqiptare e shumë të tjera. Tu fillu edhe me sport, sepse kemi pas një rrugë që ka qenë e përshtatshme për skijime, për saja, qështu. Deri sa ora asfalti. Deri sa ora asfalti. Kur edhe asfalti, këtë gjitha lojna vupën. Çfarë lojra tradicionale? Po, lojra të ndryshme. Sepse sa po folëm për një rubrikë inovacion, ku trinjt tani më shumë janë drejtuar nga teknologjia, edhe thënë të drejtën nuk është se dëgjojmë shumë atë zhurmën e fëmijëve në lagje. Shumë pak. Kemi nostalgji për këtë pjesën. Juve çfarë ju kujton fëmiria? Unë më kujtohet se në rend të parë për me folë për tubimin edhe afrimin edhe organizimin e lojrave të ndryshme ka qenë atraktive dhe shumë rrugë e mirë i që i ka lidh prej teatrit është quajtur rruga Hasan Prishtina deri te Tokbashja. Ka qenë rrugë që ka qenë shumë atraktive edhe njerëzit prej poshtë kanë shkuar në shëtitje në Tokbashje në Gënmi. Ka qenë parku i qytetit që është tash, ka qenë fura, kanë qenë shitoret, ka qenë bregu, gjithashtu park, shumë i përshtatshëm, edhe aty ka qenë thashtë më parë terreni kur janë zhvilluar shumë lojra të ndryshme, ka qenë i përshtatshëm. Në ndërto ka qenë edhe një lojë që ka marrë emrin edhe mohalla e Qeklikut, një lojë me një shtag të vogël deri në 20 cm, i kanë thënë qelik, e një tjetër deri në 70 cm me atë. Prej kësaj lojës edhe mohalla e ka marrë emrin mohalla e Qeklikut. Është shumë karakteristik, shumë interesant që shumë se nuk e dinë. Po, kur e menduam agim këtë temën për takime dikur Prishtinë, për Prishtinën dikur, gjithë e patën një propozim për mysafir agimin. Sa agim pinjoll dhe Prishtinës apo? Po më me që të fjallën pinjoll, është përhapë për Prishtinë kohët e funit shumë, dove ju pengojke, dove ju vike mirë, po s'ka ty pinjoll. Kjo është një qytet, më i me thonë, që i pranon krejt, më thonë qytetarët e Kosovës, sepse këtu më lidhen, si kur Tirana, Shkupi, në gjithë qytet, po, vinë njerës prej rajoneve ndryshme të Kosovës, për shamë. Si e mban mend ti Prishtinën agim? Prishtinën e moj mend gjithësysh. Moj mend prej Vozlije, kur kemi qenë, unë ju më litë më halë Kodra Trima ose Vranjevcit, që po thotë, Bacaramiz prej ullqeshëm me seja prej nalt të Sharban, të thëshëm deri të Gjamia Lapit, pa nalë kërkun, edhe deri 11 natës ka ndodhë që jena vozit me saja pa u lodhë. Masane i verës, që thashën e parzit asfalti, se para se me ardhë asfaltin, më halë tonë që asfalti ka ardhë shumë ma vonë mas luftës, dhe i mas luftës këna pas asfalt, ma heq. Ma mirë kjo ka qenë lojat me klikera, lojat me lësh, për shembull qikat marrëshin kësi të nxjere edhe i thëshëm me lujtezes. Marrëshin, na ka njerë moshkët që këshëm jo prishëm i shkelëshëm, ato u bëshën nervoz, të nxjere këshëm u bojmë pasull, shporeti, aty ndërtojshin, ketë me lësh u bëjke, ketë u lujke me balt. E sot ka kurse për këtë, kur e mendon agim? Po, bojnë kurse se dojnë fëmit me i këthy prapë në lojna, që përmene ma herët, teknologjia për bënd vetën dhe ja ka njës njerës fëmit, sidomos gjenotat me deformu në trup, sepse edhe po trashen, të nejnë kompjuter të nditën edhe janis në bilën një vend, e lezova ka njësë edhe trunim ju zvoglu, se na e na ka ndryshe, i na rritë shumë gjallë, s'ka egzistu alergjia hiq të asë njoni,
kena lyt me lloç, me dhe, kena qenë mas shnosh, kena shku në mahall, kena vjedh molla të filoni që ka nis me dal, kena kalu gardhen edhe kena vjedh molla, bagrem ka hongër edhe boso pa këtë sa tjesë besoj gjenot, azi, në këta i kam po që ka jem, po me hongër si kanë hongër, edhe kumla, senë në për mahall të bëhaj gare, dhe më në e zhvillu, edhe fizikisht edhe psikisht, në atë kohë, që unë i kisha preferu fëmijët gjithmonë me lujt të erin moshën 14 pa kur farë probleme, edhe pësë është në shkollë, veç me vazhdu me lujt se i zhvillot, imaginata, unë po thëmë, peshof tash që edhe me fëmijët vogël, qysh po rritën ata, çfarë imaginata kena pas, qysh i kene kriju lojnat na vetë, edhe atë qelikun që për me një boci, dhe më thonë, kena lujt na qelik shumë, si në mahall tonë, po ka dhe lojnë atira që janë zhduk tash krejt. Klikerat mos janë se në asfalt s'po mujna me bo vrima dhe s'po mujna me bo ato për me lujt me klikera. E na konë, me thonë, unë 2-3 vetë mahall që na konë kampioni i krejt lagjes për me lujt që këna fitu, ka një men një kanë të t'lynës, që u konë atëre, një gru e vzatume, dhe në që është t'lyna këto që u konë, e mu shumë me klikera, po mu, kur shkesh bara me t'lia, në alë t'i këshyri dur që i kësha qëtë pjesën këtë zezë. E këto ma të barë se me këto zhysha kështë adin. Edhe ai si më paj ke këto zhë, ke këllim me klikera prapa, edhe me lyp ke kujnë punim shefsha, ose i qkepsha më hanë, se në prapi. A këndojshë duke luajt klikera? Jo, atëre, 77-ën këm fillu me kënu, me gitarën, kur ka orë djali dojës me studiu në Prishtinë, jem njëftu me gitarë, s'pari herë, që të këm fillu shërë. Nuk qenë kësi këta këngëtarët me 5 vjetë që njësin, apo? Jo, bile në shkollë fillore i këm pas shumicën e notave 5-që, nishe këm pas muzikë, sepse këm pas marre, me dalë me kënu, bile kur kënëshim në kar i klasës, mësusja, nështë i kemi kënu kej klasën edhe unë e veç e qilë qagojnë. Pa za, në kështë po kënej. A jem ka vrejtë e më qitë i ndroze, sa kënej që të pjesë meta, unë në kuqa, edhe mora nish dherin. Edhe kërë me ndonë sot nuk e ke problem gjithat publik edhe adhuruës që i ke? Po jo, apëshe nuk i dihet jetës, unë e këm pasef me kone dhe aktor, po jetat qënë ka nërë në disa vene, po plus kur erdhë gitarja, unë e pash që aty pash talentin e muzikës që i këm pas më sheft më rana, kur se këm tregu, ose kur se këm pas rast në klasë 4-5, në klasë 8 e di që këna marrë pjesë njerë si shkollë këtu në qëtë televizion, unë e këm qenë me harmonik gojës, edhe isha antari grupit Fisnikët e Remi në atë kohë, ka marrë pjesë si piktar, na kena fitu blen gara atë shkollës. Po du me thonë, sa është loja me rëndësi sot, edhe fëmit sa, di si për i ndërtojnë do parë që në për Prishtinë, po as afer nuk i afrojët lojnave që i kena lujtë na, më sheftas. Të një thëshëm një malinato, atë një thëshëm malinato, gjujshëm kështë vrave, kështë që parë. Lojra të ndryshme. Nga fëmiria duham të kalojmë në rini, a gjaramis, kështu po nuk të pengon me të thirë në këta, sepse rinia e ka pasur këtë arktimin që e ka rinia sot, ka qenë kafja pjese pashmangshme për të takuar me miq, apo nuk ka pasur shumë kafiteri? Si e kujton këtë pjesë? Kafiteri nuk ka pasur shumë, veç loja ka qenë një ndër aktivitetet arktimi ma i mirë në kohën e rinisë. Na, me qënë se kemi jetue të Qekliku aty ku përmana më parë, të Dodona, e kemi pasën blokun e parë, afër shtëpisë së pleqve ku është tash, një teren ku lujshmi futbol. Aty ka qenë arktimi ynë mas tepërmi, aty jemi mbledh gjithë, edhe me qënë se gjatë kemi pas punë të tjera për i prindve, kemi qenë të angazhum, për kafe s'ka pas ko? S'kemi pas ko, shumë se jemi marrë me punë, sepse baba ime është marrë me bujësi e me bliktori. Edhe është dusht mi kryo dhe disa punë tjera për pas shkollës, edhe arktimin me janë da pak vehtës për më arktu, për me lujtë futbol me shokë. Kështu që nga njëherë pranojsha edhe pse kom u qortu edhe ndështë ta më rrej për i prindve, mirë po arktimi, loja, futboli edhe lojrat tjera kanë qenë rend parë. Rend parë. Rinia... Po, unë e plëcu, vazën në Ramiz, jënë të thene interesant. Unë e kom dëgju edhe peja gjallarve edhe për djemve të halës që i kom pas ofër. Krahas shkollës, se cilë njëri atëherë ka marrë dhe ka një zanat. Këpuqtar, robat qeps, berber. Prej prinderve? Po prinderve, normal, se s'kalon ty që po thuti kohë për kafeteri, kafeteri të jënë Gjani është tek 70 zinë cilën vetë është qelë, kafi që i parë në Prishtinë.
Më thonë, deri atëre, këta, jo që s'kam pas kohë, po jënë konë të angazhume dhe plus e kanë mësu ka një zanat, pa tjetër e kanë pas me mësu. Agja hemi ka 2 zanate, djelë të halës ketë jënë gati këpustarë që i kanë kry. Edhe aty është taj pozitiviteti që ato se kalon me nejtë, ma punëtori jënë konë atërë si qëtash. Lojnat, futboli, kanë dodhë, unë e di këta matë mëdhaj se unë e që në generat, lushin futbol më halë tonë dhe u lëtëshin shumë. Po në atë kohë, ka pasur ose kër i kanë që pitet me i pjekë në furra privat. Më thonë, e kanë marru në shpi, në baklavë nëse, dhe kanë që me pjekë të filoni, jënë konë të gjamia madhe aty, jënë konë do furtar, me pare i kanë pjekë atër. Edhe kanë që fshanë filonja e mahalës, e kanë ditë cila grue i ka që, edhe në më nësallja në shku e kanë morë pitën, të e mashtru, të ka thonë në ka që filonja, ata ja kanë dhonë, këta i shku e kanë hongër një qysh, se kanë lu futbol, jënë lodhë, jënë bo si sene, që sharake. Po du me thonë që e mira u konë se cilë qytet, jo veç Prishtina, në Kosovë kam pas edhe zanatin, si pjesë dytë, që kur tash përshamu përshonë në kurs të anglishtes, një fëmijë ose kurs të kompjuterit, atër u konë ndryshe. Po ajo u konë të ka aftësu pak ma ndryshe, kishen ma shumë lëvizje se sot që janë fëmijët. Po ku janë taku dikur, përveç lojës futbolit? Takimet jënë bo, unë e moj men me antarët grupit tem viteve të 10-ta, ose pe shkollës mesme, fillore vërtet, takimet jena bo në venë ndryshme të Prishtinës. Kena pas palatin e Rinis ku është sët, kena pas në Korzo, u konë Korzo të cilë një ndollë gjasë me Shetit, u konë në atë kohë Ka pas një orar? Po, pi orës 7, veç është në byllë, Korzo s'kanë kalu makinat, se atër ka necë makinat për qender, teri në orën 24, shamull, edhe takimet e këna lanë, jo, që kur në tash me telefon, tash e dinë çdo moment ku është dikush veç, ja bo një telefon edhe për shimë, po pim kafe, po atër e këna lanë një avë ditë për para, e këna ditë ku këna me shku, këna pas me orar. Premten për shimë qëtu, të jetën që atje. Në mdonë se ajo është shmeki, që e lezeti vetë u kanë qërë. Në Korso kishte vetëm shetitje? Vetëm shetitje, njoftime, një mjëftu të rritë, në kuptonë, aty më bonë është edhe fejesat. Ka pas lidhje dashuris, do me thënë? Po qështë ka pas, ka pëlqy dikush dikujna për stade ka ndollë, ka pas studenta Prishtina shumë, cilë ka ndollë kretë, takimet kanë qenë Korzo u konë qendra kryesore ku janë shetit. Deri në ora 24, do me thënë, nuk është se ka nejt, e hapun. Jo që ka nejt, që ka nejt dhe 11, po në varët. Për shkak se tash ndaja nis diku pas orës 23. Tash janë tjera ndaja, tu kanë fillu më lazru ma vonë, atëre këna di qka është ora 11 me qenë shpim mu rahatu të shpia me ora me flajt, me qenë i pushushëm, po kanë qenë edhe të lodhën, s'kanë qenë si sot pushushëm. Sot qohen të pushushëm, bind të pushushëm. Rinia sotit. A Gjaramiz e mbanë men Korzon në Prishtinë? Qështë se mbanë men Korzon? Korzoja ka qenë ushqim i qytetarve. Jo në ushqyje. Shpirtrore. Ajo ka qenë tradit, mos me do një ditë, sigur mos me bo një gjumë në shpi. Sigur me harru për shambull drekën ose darkën. Sepse i pashe shokt, unë jafshe rishe me ta. Po unë generata jem ka qenë pak ma embyllur, sepse atëherë kur isha në shkollë normale, me një rast kur dola me një shok, më kishte po profesori i fizikës, për ndryshe shok i vlau tem të madhit. Edhe i ka thënë mëre kjo adashi vlau jytë po shetit. Njëherë një javë ta kom dalën atëherë. Edhe në qërton mu, thët, kom të pyta, mu të dha notën e dëpt, pyetën profesor, unë i kom mësue. Mirë po du me thënë që në rëndë parë ka qenë shkolla, ka qenë punë kryesore edhe detyra të shtëpis, prindve, edhe e treta ka mbra mja, kur e zgjithshëm një moment me disa shok në Korso. Në Korso. Shëtit shqit shumë, a Gjaramiz? Urna? Shëtit shqit shumë, deri sa shënit simpatin të uaj? Deri në mëngjes kisha ndaj, deri i fundit, sepse ka qenë knatësi. Nuk ka pas zhurë, ka bisedue shoku me shoku nga të afer. E me shoqën, a Gjaramiz? Ka pas shoqë që shetit një ka pas edhe shoqë. Ka pasur të të takimit që për përmenda agimi? Numër ma të pak dhe s'ka pas. Ma pak, ka pas, po ma pak, shumë ma pak. Edhe ajo është njoftë, por ka qenë interesant se ato i kemi konsideru si motra. Edhe kur u zavet shumë, për shamull dimrit me ato i meshin do nale, do të kërdia i thëshin, me to edhe rshitshin, por ato janë knasë. Ato janë dëfryje, dhe s'ka guzov kush mi ju thani fjallë të keqë, për ndryshë sigur motrës vetë mi thanë. Ka pas respekt. Kanë pas ndërë. Ka pas respekt. Dhe ato e kanë pas në danin e vetë saktum,
në venin tonë, kështu që edhe në Korzo, për shembull kur ka shkuar, me qenë se ka pas pak, por ato kanë qenë shrejta. Për të vazhduar me një kronik tjetër, sot e kemi Elidën, konsiderohet jetë një ndër ëmbëltorët më menam të Prishtinës. Elida ishte vendtakimi shumë intelektualëve të shuar, cilët në vitet 80 dhe 90 morën vendime të rëndësishme për vendin. Për këtë arsye, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit raditi në listën për mbrojtjen e monumenteve për trashëgimi kulturore. Është kronike përgatitur nga kolegja ime Teut Muja dhe do të rikthehemi të nderuar shikues për diskutuar tutje për Prishtinën dikur, për takimet e të rinjve në këtë Prishtinë, të cilën shumë nga gjenerata jonë nuk e dim. Dua që të kem komente nga gjithë ju në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazhi RTK për të na kujtuar diçka që ne mund të harrojmë gjatë bisedës në këtë pjesë të emisionit. Ëmbëltorja Elida në Prishtinë është bërë pjesë e trashëgimisë kulturore, e cila në të kaluarën ishte një ndër vendet më të frekuentuara, duke ruajtur kujtime mbreslënëse për shumë intelektual të cilët ishin pjesë e pandashme e kësaj ëmbëltoreje. Ministria e Kulturës ditë me parë ka futur në listën për mbrojtjen e monumenteve të trashëgimisë kulturore edhe ëmbëltoren Elida. Si është pritur ky lajm? Po mendoj që kjo është një kontribut 40 vjeçar. Edhe diçka ëndër s'ku mund ta presni një gjatë tillë, po është e jashtëzakonshme. Shpresojmë që deri në fund të shkojë Ministria e Kulturës këtij vendimi. Pronari i Elidës Belul Mustafa kujton të kaluarën dhe përvojën që ka. Gjatë viteve të 90-ta, Elida u mbyll për t'u rihapur sërish deri në ditët e sotme. Në përjashtim të vitit 91, kur Elida nga pushtosit serb, për shkaqe të shumë njohur ata atëhershme, se mbledheshin voçë intelektual të Kosovës dhe atëherë politikanë aktiv që janë konë në lëvizje demokratike, u bë këtu si qendër, ashtu që duhet të shkatrohet edhe ajo çerdhe e aktivistëve shqiptar. Elida u mshël në 91 deri në 93. 3 vjet, ashtu përveç këtyre vjetëve ne kemi qenë gjithmonë aktiv edhe kemi punu, më thonë, gati 40 vjet. Historiku i Elidës është në faza, si thonë ato, prej hapjes deri fillim demonstratave, mbas demonstratave të 81-shit, mandej një fazë tjetër e zhvillimit të Elidës. Edhe kështu me radhë, do të thonë vin deri mandej para lufte, mbas lufte, do të thonë batica është batica shumë. Çdo kohë i ka pas ato. Në atë kohë për shembull tash kanë qenë strese, sot janë përjetime, i kujtoj ato. Belul Mustafa tregon se si i mbeti ky emër Elidës. Elida i ka mbetur, Elida është e çika e Mahmut Bakallit, politikanit njohur të Kosovës atëherë. Ka qenë Mahmut prindi im, Nejat Mustafa, ka qenë mik i ngushtë me Mahmutin. Edhe ashtu që për respekt edhe mendimin ati kemi artu faktikisht, për respekt ashtu i ka mbet emri Elida, më thonë emri i çikës Mahmut Bakallit. Elida në të kaluarën ishte vend takimi kryesor për shumë intelektual të njohur të artit, kulturës dhe fushave tjera, sidomos duke kujtuar vitet e 80-ta, aty ku është mbledhur elita kosovare. Me krijimin e kushteve të jashtëzakonshme, me fillimin e lëvizjeve politike, organizimeve politike shqiptarëve, vitet e 80-ta, lindi lëvizja demokratike e Kosovës. Lidhja demokratike e Kosovës. Edhe tash edhe na i dham kontributin e tij si u përshtat, edhe nuk ishim lokale, po edhe na i bëjshim shumë komod, i pritshim edhe Elida ka qenë si qendër, jo vetëm e LDK-s, por ka qenë si qendër e intelektualëve, gazetarëve, politikanëve, artistëve, shkrimtarëve, edhe sot e kësaj dite. Por si erdhi deri te ajo që Elida të jetë pjesë e trashëgimisë kulturore, na tregon Linda Gusia, ligjeruese në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës, e cila ishte njëra ndër iniciatorët që ëmbëltorja të jetë pjesë e trashëgimisë kulturore. Kur kemi pa që, do të thonë, Elida është një hapësinë e vetmja
e tillë që ka met me të njëjtin interier, që ka met njëjtin vend prej ndërtimit, kemi kërku, kemi mendu që duhet me pas një lloj mbrojtje, edhe këtë rast për agjencionit për privatizimin e Kosovës me çmime kështu, po s'paku kemi mendu që ky është një hap i vogël që mujt me kriju, domethënë pronari ka qenë i gatshëm me shpall objekt në mbrojtje, që nuk kupton që nuk do të ndryshoj asgjë nga interieri, dhe kjo ka qenë për ne e rëndësishme në atë moment. Se Elida ka hyrë në mbrojtjen e monumenteve e konfirmon Vjolca Aleu, drejtoreshe e Departamentit të Trashëgimisë Kulturore në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Është zyrtare në momentin kur ministri ka miratu listën e trashëgimisë kulturore për mbrojtje të përkohshme me datën 10 tetor. Do të thotë ëmbëltorja Elida është pjesë e listës, mban një numër rëndor 1083 në listë, theksohet në këtë rast është se ëmbëltorja Elida me lokacion është për brenda një statusi tjetër, do të thoja sepse edhe vetë ndërtesa e qendrës rinore ka status të mbrojtjes, dhe do të thoja që të dyja ngërthejnë dhe integrohen shumë mirë me njëra tjetrën. Shpresojmë që dhe statusi final i qendrës rinore të përfundoj ashtu siç të gjithë kanë dëshirë, do të thotë, edhe për këtë ndërtesë është kontribuar mjaft shumë. Dhe gjithsesi do të thoja përfundimisht një aset me vlera jashtëzakonisht komplekse për shoqërinë tonë. Elida mbetet edhe me teje veçantë edhe për miqtë të cilët vijnë çdo ditë të pinë kafen e mëngjesit. Unë Elidë e vizitoj prej vitit 1978 kur kam qenë student, atëherë kam pi kafe, e pas lirimit thuj se vej për çdo ditë, sa arja në Prishtinë vej pim kafe këtu, me shok, me njerëz që takohen për afarizëm, si stafjen të shkëlqyshëm, me shërbim, me veçantat e saj në që ka Elida, mandej me historikun e Elidës, që dim na që para lufte ka qenë afër 2 vjet atëri e mbyllur në zinxhir për aktivitetet që janë zhvilluar në këtë objekt, do thotë, edhe do thotë prata Elida i ka edhe ato veçantat e veta. Ëmbëltorja Elida ishte vendi preferuar edhe i presidentit Ibrahim Rugova, si dhe shumë shkrimtarëve të njohur. Rikthehemi në studio. Ju kujtohet Elida, besoj komponu Pallatrinis. Po ashtu se kishte njerëz që për shkak nostalgjisë shkojnë me vitet të tona që ende e kanë atë kafen e mëngjesit. Kanë qenë të famshme ëmbëltorët në atë kohë, besoj që kanë qenë të famshme edhe për shkak se edhe familjet kanë shkuar në ëmbëltore më shumë. Për dallim tani për restoraneve luksoze, ka qenë shampitja, besoj, e famshme në atë kohë. Jo vetëm këto që kanë qenë shumë të mira, kvalitete, edhe mikpritja që është bën këtë Elidën, por kjo e bën vetën edhe një arsye tjetër sepse Pallati i Rinisë ka qenë i dedikuar për turbimin e të rive, për ëmbëlsira edhe për gjëra tjera. Me projekt është para pas që të jetë kjo ëmbëltori këtu, prandaj edhe ka luajtur rolin e vet, sepse përpas dyqaneve tjera që kanë qenë për rreth, kanë qenë edhe ato sportive ku ka qenë kuglana që thëshim aty bowling. Sot çfarë thonë? Kështu që krejt kanë qenë me projekt, mirë po ndër të tjera ka luajtur rolin e vet edhe kjo ëmbëltore. Sepse këta njerëz kanë qenë shumë miq të mirë, mikprica të dashur, edhe kush nuk mundet me u thënë një fjalë të keqe. Aty janë argëtue, kanë bisedue, janë takue, kanë pas biseda të ndryshme, qofshin ato private apo shoqërore, ku ta dijone me një fjalë, aty janë të bue edhe gjithë një farë vend takimi, gjithë një ka qenë i shumë gjeneratave. A kim besoj e kujton edhe ti, ka pasur tipe të tilla të ëmbëltoreve që i kanë bashku familje të rinjt? Para kafeterive? Para kafeterive, normal që mas pare kanë ekzistuar ëmbëltorët, sepse u diju në disa pika në Prishtinë që ka pas ëmbëltorë ku janë të buna si shok. Një ka qenë të 4 lullat më poshtë, një ka qenë të shkolla gjimnazit, një ka qenë, këtë edhe janë këgjat vjetra, një është të shkolla Mindyrok, hala sot është zia është ndoket. Dhe më thonë,
para kafeterive në konë qëto, po shkojmë në mëllitore, këna hangër sutliash, shampite, ka një të lumbja që të shumë sutliash. Jëmë të thonë që... Ka qenë shtrajnët, Agim? Adin qysh... E përbalushme për të rinjë në atë ko? Po na, masi edhe... Ka qenë rralë, besoj. Jo, adin qysh, një farë mënyre, na jena duku në atë njërë si me punu edhe të ri. Na kena fitu dinarin ose parën, atëherë që shumë herët. Kena pasë edhe parën tonë, nuk ka qenë shumë shtrejt. Problemi është që para luftës, do më thonë, shumë vite për para, vite të dhejta, ma shumë ka pasë para se që tash një farë mënyre. Sepse rogat dikon shumë matë mire se që janë që tash. Një rogë mesatare në Kosovë, në atë herë, me bo me tash, është dikon 1.000 diçka euro ka qenë. Por, material s'ka pasë bolë. Shaun farmerkat, kur s'jën produt mire këtë të na, është doshme i porosit për Italis. Adem farmerka për 3 që i kina vesh gjinse që thojnë në ato në kufinit. Tani ki gitarët që i kina blena, për shaun, ato kanë kushtu shumë, jo që kanë kushtu shumë shtrejt, po jënë gjinë rralë, edhe ato që jo gjitë në një menzej kanë apru në Kosovë, ose plakat gramofonit kur kanë gju muzikë. Tash i ki qëtu të hundi e ki në internet, qka dush i ki. A kupton, tash ka pare, jo shumë, po malë jo nuk është kualitativ, që shka qenë atërë. Që e din, unë e di, me një bojler, këna najtë 40 vjetë në shpe. 30 vjetë ka jetu një bojler. Ta shki 5 vjetë, garancia. Gjdo sen ka ndryshu, që është gjo normalë. Kështu ka jetë, po. Sa po ka arë një mesaj nga kamermani i RTK-s, tani në pension është Agja Fatmir Bajroami, po përmen disa vende dhe dua t'i ndaj me ju, thot Bashqe, Kozara, Ballot në Teksas, Dom të Armatës, grupet e para të Rokut, gitaristët Shpend Bajroami, Bujko Goami, janë sinonimi rock muzikës. Pasina e përmendi muzikën. Po, pasina e përmendi muzikën. Qëfar muzikë është dëgju? Po du me nisë me gjënë Ramiz në atë ko. Qëfar muzikë keni dëgjuar? Për shembull, në Prishtinë, qëfar është dëgjuar? Ta përmendi vetëm ku është tash Dodona, ka qenë bashkësia lokale e para në Prishtinë që vetë qytetarët e kanë ndërtuar. Zakonisht aty janë zhvillu edhe ballot edhe programe të ndryshme. Mos flasë edhe për pjesë teatrale, komedi, edhe kongë dhe balle ka pasën. Ato e rregullojshëm, e baditshim për jashtë, e fshishim brenda për mu bo ballo mu organizue. Me kloqe të ndryshme, me gramafona, mundësisht, edhe ka qenë ajo atraktive. Masandej, bile për kujtu e që... Ballo e tipit ballo? Ballo edhe muzikë. Atëri kanë thonë ballo, kërë më ledhë rinia, një grup i rockera të asoj kohë, që shë përmend Agja Fatmir, ka pas grupe të shumë lëshme në Prishtinë. Prej viteve 60-ta, ndoshta edhe ma herët, që kanë performu. Ndoshta ta shti edhe jënë haru, normal, me emra nuk mujmi majtë këtë menu, a i majnë ma mirë, normal, që njëmë gjenerat shumë ma ere, po du më thonë që unë kur kom hëllum tu, di që ka pas grupet, të cilat kanë bo, ka bo coverat të kongve Beatlesave, Rolling Stones, edhe ballo i kanë thonë, kur jem letër një dhe kanë lujt aty. Qa jo loj ballo? Jo ballo kjo, adin... Moderni atash. Me valcera, me sajra. Po ka pasë edhe asi, po qashtu e më konë argstimi asoj kohë. Më kujtohet vlau i Fatmirit Shpend Bajrami. Shpend Bajrami, i cili... Ske faj që e thua këtë emër, sepse po organizojmë këtë tim pikrish në këtë kohën e këtyre emrave. I cili gjatë është i kohës time, generatës time, i cili ka qenë gjdo shëtitje që i kanë pasën të rritë, qoftë në tokbashtë apo ngërmi me gitare tip, pa gitara s'ka mund me dalë, sepse këtë jemi të buë me imbledhen edhe ka knu edhe i ka ra. Atëherë në atë ko, me gitare të Shpendit, e kemi nëmruë si njeri i mrim, si njeri shumë i lartë, i daluar prej shoqëri, sepse din mira gitarën dhe instrumentit. Dhe keni kënduar bashkë? Edhe bashkë kemi kënduar, ato këngët e vjetrat. Kur nisën kafiterit, Agim, ndryshoj kjo puna e këtyre organizimeve të këti niveli? Më me thonë, vitët e leta ka qenë një falë loj revolucioni në përgjithësi në Kosovë, sidomos Prishtinë, me formimin e grupeve të asoj kohë, i lirët minatori, gjurëmët, fisnikët, 403, ka qenë, ka pas grupe ma herët, thashtë, më thonë, kanë qenë njoftun,
Por me të 10-ën filloj një eksploziv i muzikës. Se formu për njerë grupet dhe për njerë fillun me, sepse radio na i qeli dyrt. Dere atër ka ndëgju, për shamu Gazmend Pallaska, Sabri Fizullahu, ka qenë orkestri i televizionit Prishtinës, edhe i Radio Prishtinës që kam pas një grup këngëtarëve që kanë performu të ngonë. Për njerë dullën do 3. Falenderohen Evzi Krasniqit që kanë marrë këtë iniciativë, Bajri, kompozitori, Medi Bajri, edhe këta e kanë marrë iniciativë që këta mi e marrë nga të vetit edhe me i mundësu me inqizu në radio, këngët e tyne, i lirët na e di kur këna fillu me inqizimet e po, edhe që është një lloj revolucioni i rockut në Kosovë, që u bo pak ma aktual, ma përmes institucioneve, shtetit. Masane u formu festivali pari rock muzikës të shqiptartë, kudo që janë, më thonë, këtë trevat, është bun festivali që bon 1982, në Pallatin e Rinis, se këta është u maru për Rini, po është me të vërtet që kena mojtë shumë koncerte në Pallat Rinis, se kam pas edhe zërimin e kam blej për qatë punë edhe kretë salat, ju në angazhu, du më thonë, për me mojtë në një mramje, një koncert, një gitariad, edhe që aty ka fillu edhe bumi kër o mojtë, na kena ftu bili në atë kohë, edhe grupet nga Shqipëria, po gjatë gjenë që kalon me arë normal, se ka dosh, se ka njoftë rokën e këto senet, s'ka leju një farë mënyre, që më dhimen ata në atë kohë, di që ka pas talentum, masane ka nërë për Macedonis, ka pas për Sërbis. Si ka qenë publiku në këtë bum festivalin? Po qëre, ajo ka qenë festivali i parë, edhe ka qenë një pritje që unë nuk e haroj kur, shamu, sepse është hera parë që nasi fisnikët që këna dollë me një para një publiku, ndoshta me më thonë dhe 7-8.000 vetë ose 10.000 vetë, kanë qenë mrena në palat. Si e merë një vesh për që është festivali prej radios, plakata? Plakata, unë e kom plakatën e original të festivalit Halan Shpe, 1982, se më festival kom plakatën e madhe, le dizajnin e ka bo këtë drejtori që ka qenë Zhubi në Pallat Rinis. Shkelzen Zhubi. Aje ka bo dizajnin e plakatës, unë e kom trujtën, dhe emnat e grupeve cilët kanë marrë pjesë, atër e Prizrenit, e Gjakovës, e Gilanit, e këtë kush ka marrë pjesë. Edhe, jënë qitë plakatat, na kena punu deri në ora 3 në mëngjes, në të është ta me nëgjitës, në për qytet me nëgjitës të plakatat. Për me jep informatën për publiku. Po, dhe ka qenë, atëre, që është është marrë vesh, për mes plakata, shumica e rase edhe radio. Po, a Gjeramiz? Unë kisha me thënë se gjithë që për i përmen këtu agimi, kanë shku në përmes, me thënë, në përmes meje. Po, në të kohë se më falë. Sepse kom qenë përgjes organizatori këtyre. Në Pallat Rinis? Në ato vite kur po bisedojmë prej të dhe të nishit, kanë qenë gjitha shoqëritë kulturo-artistike, ndërta edhe kanë qenë rock muzika. Edhe i lirët, edhe i lirët, po, shemi ju ka qenë, shemi. Edhe minatori kanë ushtru një kohë, aty kanë pasë. Unë lidhur me këte, po du me thonë një gjë, për pas shoqërive kulturo-artistike, se datë në kuadrin e asoj shoqërie kanë qenë edhe rock grupi, ka qenë edhe aktivitetet tjera, i artit figurative edhe disa më kështu që aktivitetet edhe muzika që është organizu në Pallat ka qenë tepër madhështore e gjallë edhe e organizu me asisoj që absolventiadat edhe busoshjadat në përmes këtyre kanë shku, në përmes këtyre organizatave, shoqërive edhe grupeve. Pas të gjirimi e televizioni Prishtinës duhet me pas gjirimi, se komplet është bërë gjirim për eurës, teta, sa ka fillu dherë në orën e 11 natës, është gjiru me kamera. është gjiru me kamera. Televizioni e ka bun festivalin komplet në zoom nëse e ka rujt, nëse është. Uroj me e rujt. Para se me kalu të një kronik, se sot jemi mundu të i përshtatimi temës dhe i kemi zgjedhë dhe 10 qytetet më të vjetra në botë, para se me shku të kronika e ditës, kolegës time duat ndalëm të disa piktura të Agjës Ramez, ku e sjellin një Prishtinë të vjetër, për cilën unë mundova me identifiku edhe ndihmoj Agjë Ramez. Ku është kjo? Kjo është mohalla e Qeklikut? Kjo është mohalla e Qeklikut. Këtu është ajo qeshmja i burimi, është qujtën edhe qeshmja e Qeklikut, për balë kësaj qeshmës në 6 metra është Dodona. Dodona. është për balë i bje këndej? Po, që tu i bjenë për balë. Për balë qeshmës, po. Udhë kryqë. Do të mundohem kështu të organizohem me pikturat. Kjo është? Kjo është karshi të Shabonit, komunës Prishtinës,
Pak ma poshtë. Pak ma poshtë është qebaptoria e Shabanit, edhe ajo ndërtesa që e kallën. Po, që kjo shtëpia është rindërtume tash, edhe aje ka rujt atë dizajnin e vjetër, e ka bot tre. Po, është këtu te lagja RTK-s diku. Po. Kjo është shkolla Elena Gjika. Kjo është shkolla Elena Gjika. Përndryshe edhe që i përmenëm të bimbi edhe lojrat që i kemi bo, shpesh herë hishëm rena në shkollës, edhe pse nuk në lejëshin mirë, po nga njerë u përbildhshim edhe në lejëshin këtu lushim futbol. Futbol. Mrena në shkollë. Sporti i dashtuni... I asaj kohë. I asaj kohë edhe tash. Tash me miliona është. Kjo është afër tregut, ku është televizioni tash, një 50 metra prej këturit. Kjo është këtu të ne, diku. Ajo është aerogisa që shkon 9 majt. Ajo shkolla teknike ati lartë. Shifet, po. Edhe sa atë kula. Mirë. Vazhdoj me një tjetër. Këtu si akom i den, a Gjaramiz. Ku është? Kjo është tuar prej teatrit, që andës Prishtinës Korzo kur është bo. Përndryshe, është rruga poshtë të shku të kinemaja Renia, i vetëmi kinema që ka qenë, është qujtë për para rruga Aleksandar Rankovicit. Prej këti kondit këtu në qysh, kjo është rruga e Kosovës, përndryshe rruga maja mirë e gjithë zanatlive të në Prishtinë. Qashia është i Prishtinës e vjetër. Prishtinë, ka qenë knatësie madhe, ka qenë... Ergjanit për i kujtohet kamermanit se po bën me kokë gjatë gjithë kohës. Kjo pjesa? Kjo është shtëpia e Shoqëri Begut, një 50 metra, 60 metra për Dodonës, kjo tash është kollë. Për para kanë banu, kanë jetu disa shtëpi me... Disa familje më rana. Do familje të cilat kanë qenë problem social, i kanë srehu aty, por kur ju ka orë shpirtin fyt, e kanë marrë një masë aty që kanë qenë edhe kanë qitë pak benzin, e kanë kolle prej saj u kollë krejt ndërtesa. Krejt ndërtesa. Gjëna. Kjo është rruga që e përmenën pak më parë prej uzorit, e kënjena shkon të kinemaja, për ndryshe dora e majt e jotja, është aty... To është e posta ati që del? Aty që del të kjo fusha sportive, që u organizishin bokset, basketbol, handball, volleyball. Ku i bjen agim kështu më... Të posta që u bombardu, do më thonë... Jo që u bombardu të posta. Ati është. Për ndryshe këtu është kjo qebaptoria e Prizrenit. Po. Kjo është pamja që po e dim sepse është prej lagjës Arbria. Po, sepse po është stadiumi i Prishtinës. Ta është i duket krejt ndryshe. Ka shumë ndërtime aty. Normal. Që pak ma ndryshe aty që përmenën... Shabonin që përmenën. Shabonin. E që kjo shtëpia që u kollën... Po. Që kjo është... Që aty ku ki gjizë në është Shaboni tash, jo, Po, që aty. Kështu është Shaboni, e kjo është e shpia që është djegj. Që është djegj, kjo shpia. Që ka me dhe një murë rëzume dhe ofër që është ajo, për shijet e ajo shpia Savës për ndryshe. Shumë interesant për mua, këto besoj edhe për shumë shikues që po na shohin në këto momente dhe do të vazhdoj me rubrikën Top 10, cilat janë 10 qytetet më të vjetra në botë, ka mos pajtime rreth të dhënave historike, se cili qytet është saktësisht më i vjetri. Sipas disa burimeve, Damasku njihej si një më i vjetri, derisa e përditshmja britanike Telegraph e konsideron Jericho në Palestinë si qytetin më të vjetër në botë. Na i sjell kolegja ime Edita Islami Ahmeti. Vendin e 10 prej qyteteve më të vjetra në botë e zë Beiruti. 3000 vjet para erës së re, kryeqyteti i Libanit është i populluar nga krishterët dhe muslimanët. Gaziantep në Turqi, i banuar 3650 vjet para erës së re, ndodhet në kufi me Siri. Tash është i banuar nga kurdët. Ky qytet është në listën e vendeve të rrezikshme për të vizituar. Qyteti Plovdiv në Bullgari, i banuar 4000 vjet para erës së re, kishte rëndësi për thrakët, romakët, bizantinët e osmanët. Njihet për banjat e perandorisë osmane që mbrohen nga UNESCO. Provat për këtë vendbanim shkojnë deri në 6000 vjet më parë. Në ditët e sotme vazhdon të jetë qyteti i dytë më i rëndësishëm në Bullgari. Qyteti Sidon në Liban, i banuar 4000 vjet para erës së re, ndodhet rreth 30 kilometra larg Beirutit. Është themeluar nga Fenikasit dhe sunduar nga Aleksandri në vitin 333 para erës së re. Sidoni ishte një nga qytetet më të rëndësishme të Fenikasëve për shkak të lokacionit dhe portit të tij në detin Mesdhe. Në ditët e sotme atje jetojnë rreth 200.000 banor. Qyteti Fayum në Egjipt, i banuar 4000 vjet para erës së re,
ndodhet në jug perëndim të Kairos. Tani ka disa xhami dhe banja publike. Ndodhet në vendin e 6 në listën e qyteteve antike të botës. Qyteti Susa në Iran, i banuar 4200 vjet para erës së re, ka qenë qendër e asirianëve, persianëve, akaemenidëve, ndërsa sot ka popullsi prej 65.000 banor. Vendin e 4 e zëqyteti Damaskut në Siri, 4300 vjet para erës së re. Sipas disa ekspertëve, Damasku ka qenë i populluar 12.000 vite më parë. Shumë e konsiderojnë si një ndër qytetet më të vjetra në botë. Kanalet e vjetra të ndërtuara në antik akoma dhe sot janë të përdorshme. Qyteti Aleppo në Siri, i banuar 4300 vjet para erës së re. Ky qytet i ndodhur mes luftës së përgjakshme civile, thuajse tani krejtësisht i shkatruar, është qyteti tjetër sirian i vjetër dhe me kontinuitet banimi. Ka qenë pushtuar nga kryshtarët, mongolët dhe më pas nga osmanët. Zë vendin e tretë prej qyteteve më antike në botë. Biblos në Liban, i banuar 5000 vjet para erës së re, është qyteti më i vjetër libanez dhe ndër më të vjetrit në botë. Edhe pse ka dëshmi se ky qytet ishte i banuar për 7000 vite më parë, vazhdimisht ka qenë i banuar për 5000 vite. Qyteti më i vjetër në botë konsiderohet Jericho në Palestinë, i banuar 9000 vjet para erës së re. Fortifikatat e zbuluara në Jericho datojnë deri në 6800 vjet para erës së re, duke konfirmuar se Jericho është qyteti më i vjetër me mure. Ka të dhëna se si zonë e banuar daton prej 11.000 vite më parë. Përkundër kësaj nuk preferohet të vizitohet. Tani atje jetojnë rreth 20.000 banor. Rikthehemi në studio, pam 10 qytetet më të vjetra në botë, Agjaramiz, çfarë kemi ruajtur ne në Prishtinë me xhelozi? Nëse jo shumë në ndërtim, sepse nuk dua të hyj në këtë pjesën e trashëgimisë kulturore, po në traditë. Çfarë i ruaj me xhelozi? Çfarë është ruajtur nga Prishtina? Kemi ruajtur diçka? Agimi po qesh. Po më duket shumë pak më kur hiç. Sepse Prishtinën e kanë shkatruar. Prishtinën e kanë dëmtuar. Në çdo vjet, për çdo kush kryetar që të vjen thotë kam me bë kështu, kam me bë kështu. Vetëm që ja kanë shkatruar. Unë kam thënë edhe zinë se dhe në emision, s'po më kujtohet tash veç, duhet me thonë stop një herë për gjithmonë. Jo, s'u thu tashmë. Me pas autorizimin, me pas agimi shumë mirë e din ku duhet, për kujt duhet me fillue. Duhet me thonë një herë stop një gjaje. Për nestit, për këtij vitit duhet me ja fillue. Qyteti i Prishtinës. Sherri ka fillu kur kanë ardhur një ekip e rusëve, arkitektëve që i kanë prue ish komunistat ose ish diktatura që ka qenë, diktaturë po që ka qenë regjimi ish Jugosllavisë, që i ka pru në Prishtinë dhe kanë ardhur me sloganin e rënojmë të vjetrën dhe ndërtojmë terren. Edhe ka fillu mu shkatru qarshia Prishtinës, është ndërtu përmendorja Trekonshi që sot kërkojnë asnjë punë, ajo është pa lidhje, është Trekonshi monumenti i bashkimvllazënimit, që edhe ai monok është si bashkimvllazënim. Edhe qa me boje kanë shkatru pjesën më të mirë të Prishtinës, ka fillu sa të sherri. Masanej, kanë vazhdu, sa ka qenë në ish Jugosllavi, ose është rujt një pjesë, është mundu më rujt. Edhe pse pjesa e sërbëve, ata që kanë punu, nuk ja ka një fort për me rujt, si Prishtinë. E kanë rujt më shumë ato të vetat. Shqiptarët normal kanë qenë të nënshtrum, se së mënështi me në tek qitash, po dalin disa të vërteta për i nën tokës të Kosovës, që po të regojnë që jena në autokton edhe me shumë sene, që ata nuk në kanë lanë neve me jatje me i hullumtu tash për i gjojna. Masanej, shkatrimi të tërë maj malë ka fillu për mas luftës të i sot, që e kanë bota shqiptarët. E kanë bota shqiptarët për mosdijes, edhe halasot për bojnë, i shkatrojnë objektet për me ndërtu banesa, shet, nështë ta i shet 1 hektar tokë që e ka me gjithë shtëpit vjetër, e shet për me ndërtu banesa edhe nuk ka vedije. Edhe une, mu pa pyt mas luftës,
e kisha ndërprej ndërtimin mbrana Prishtinës, sidomos mbrana zonës historike ose zonës vjetër, e kisha ndërprej krejt llojet e ndërtimeve që janë për banesa. Prishtinën e kisha hap jashtë, po është dashur me pyet dikon, edhe komuna, edhe katastri, që mos mu leju mu prek Prishtina që ajo që është, por aty me leju mu ndërtu një katëshe, dy katëshe, ose mu përsërit shkjet. Përveç ndërtimit, as tradic kemi ruajtur kur gjo nga jo? Po që ka me rujt, kur mas mori e ka marrë internetin në dorë. Unë thash ma heret, fëmijët e ka marrë telefonin në dorë, po lunë në telefon, nuk po lunë me tradita. Se tradita kena pas nga kele gjume proshka. E përmendet Kinorinjin, teatrin, ka qenë dikur trend që ndoshta këto takimet e të rinjve, lidhjet e dashirisë të shkojnë në film, apo... Po në dëgja, na do të mi go kohës. Nuk jam tashti, se s'me zërë një runë ato traditat. Nuk mujna na me konë, nuk e kanë nivelin e vedijes në nalë, që që kanë shambull Austria, se të hishë në qytetin e porë në Vijene, ku të shkojsh në Linz, komplet qyteti është i rujtën. Nëse kema atë vedije, na kena vedijen me rëzu, me prish, me hi dikujna në mez, edhe me anëzon vene, edhe me maru një banes të madhe, ku muj mi punsu une, ose mi lëshu 10 banesa me qera për me fitu pare. Qëto na kena? Qëto është smuja e RTKLive edhe njerëzve që janë mas kësaj punës që mirën me këtë punë. Kupton? Unë e di që kemi shumë qka për të folur për këtë temë, ishte knasi që ju kisha në studion e emisionit Imazh, kalova shumë mirë, u informova besa me shumë lagjet Prishtinës, sepse jam gjenerat më e re dhe derisa po flisnit më pëlqej shumë ajo koha që e keni jetuar dikur, uroj që... Na ishte një herë. Na ishte një herë, pikrisht. Falimderit a Gjaramit shumë, falimderit a Gem. Të ndëruar shikues, tu po e përfundojmë dhe këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh jenë sërish nesër duke filluar nga ora 17:30. Me ju do tjetë kolegu im Bashkim Vishaj dhe kolega ime Aida Gashi. Mirëmbëjtje. Thank you.